Dashi. Sot do keni më të lehtë për të ruajtur një klim të ngrohtë në jetën tuaj në çift. Bashkëpunimi me partnerin do të jetë gjatë gjithkohës i jashtëzakonshëm. Beqarët duhet të qartësohen ndonjëherë vetë për hapat që duan të hedhin përpara se të tentojnë të joshin dikë. Me financat duhet të tregoheni sa më të kujdesshëm që të mundeni, pasi po filluan problemet, do e keni të vështirë që t'i zgjidhni. Demi. Ditë e bukur do të jetë kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në lidhje. Do dini si të shprehni ndjenjat gjatë gjithkohës dhe marrëdhënia në çift do të mbetet e mirë. Beqarët do të jenë shumë përzgjedhës dhe nuk do të kënaqen me personat që do t'i njohin. Në planin financiar do ju gjejnë zgjidhje problemeve tuaja pasi gjendja do të përmirësohet mjaft nga një shumë e madhe që do t'ju japin familjarët. Binjakët. Ka mundësi që të mos i kushtoni shumë vëmendje atij që keni në krah gjatë kësaj dite. Beqarët do të dinë çfarë të bëjnë në mënyrë që të fillojnë lidhjen që kanë ndërruar gjithmonë. Bota do ju duket shumë e bukur tashmë. Gjendja e financave do të varet tërësisht nga mënyra se si ju do të silleni me to. Po bëhet shpërndurim mund të keni probleme serioze. Gaforia. Ka rrezik që çështjet materiale të sjellin probleme në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Do grindeni her pas here dhe në disa momente do ndiheni vërtet keq. Beqarët nuk do të jenë as pak të logjikshëm me hapat që do të hedhin dhe mund të bëjnë gabime të mëdha. Buxheti do të jetë i shkëlqyer në çdo moment, kështu që mund të përfitoni për të bërë ndonjë investim më tepër se zakonisht. Luani. Lidhja juaj me partnerin ka për të qenë shumë problematike sot. Nuk do të ndiheni mirë në asnjë moment dhe në disa çaste madje do të qani e do të mbylleni në vetvete. Beqarët duhet të shmangin në maksimum personat që kanë pasur lidhje shumë të gjata, sepse dashuritë të tilla nuk harrohen lehtësisht. Financat do të jenë mjaftueshëm të mira për të bërë edhe investime të mëdha. Gërgjëresha. Ka mundësi që të jeni shumë impulsiv sot ju të dashuruarit dhe kjo mund t'ju shtyjë drejt gabimeve të mëdha. Asgjë nuk do të ecë ashtu siç e kishit parashikuar. Beqarët do të fillojnë të bëjnë plane afatgjata menjëherë pasi të takojnë disa persona. Buxheti do të jetë goxha i mirë, kështu që mund ta kryeni pa frikë edhe ndonjë shpenzim më tepër nga zakonisht. Peshorja. Ditë jo shumë e mirë do të jetë kjo sotmja për të dashuruarit. Do të keni her pas here debate me partnerin dhe nuk do të ndiheni të qetë. Beqarët do të jenë gati edhe për aventura kalimtare. Mjafton që të mos mbeten më të vetmuar deri në sot. Financat nuk do të jenë të këqija, por për shkak të prishjes së një aparati elektrik, mund t'ju duhet të shpenzoni më tepër. Akrepi. Sot do të riorganizoheni nga gjumi letargjik ju të dashuruarit dhe do të mundoheni të bëni diçka ndryshe që të përjetoni më tepër emocione. Beqarët nuk do të arrin dot të fiksohen vetëm pas një personi sepse do t'ju pëlqejnë disa njëherësh. Në planin financiar mos prisni përmirësime të menjëhershme, por tregohuni sa më të liruar në mënyrë që të keni edhe më shumë përfitime. Shigjetari. Do ndiheni shumë konfuz sot ju të dashuruarit dhe në disa momente nuk do të dini as çfarë hapash të hidhni me ato që keni në krah. Beqarët do bëjnë zgjedhjet më të mira dhe jeta do t'ju ndryshojë menjëherë. Gjithçka për ta ka për të qenë shumë e veçantë. Buxheti do të jetë i lirë dhe do të përmirësohet akoma më tepër nëse vazhdoni të shpenzoni me kujdes. Bricjapi. Jeta juaj në çift do të konsolidohet edhe më tepër gjatë kësaj dite. Do të jeni më të logjikshëm me ato që do i thoni partnerit dhe mund të merrni vendime të mëdha. Beqarët do të ndihmojnë nga disa të afërm dhe gjithë personat që do t'ju përshtaten më tepër. Për ta do të fillojë një epokë e re. Financat do i menaxhoni me shumë përkujdes dhe nuk do të keni asnjë tronditje në këtë sektor. Ujori. Sot do të keni shumë lëhatje të humorit të dashuruarit dhe kjo mund të nxjerrë disa debate dhe probleme mes jush. Për çdo gjë, mirë është të flisni paraprakisht me ato që keni në krah dhe t'ia sqaroni gjërat. Beqarët do të ndihen mirë dhe ashtu si janë, prandaj nuk do të kërkojnë më ngul një lidhje. Në planin financiar do të jeni shumë të motivuar dhe do të bëni zgjedhje të përkryera. Peshqit. Ditë mbushur me momente të lumtura do të jetë kjo sotmja për të dashuruarit. Partneri do t'ua plotësojë të gjitha dëshirat, do mundohet ju bëjë të ndiheni si mbi re. Beqarët do të kenë një takim pune i cili do t'ju krijojë mundësinë të realizoni njohjen e jetës. Në planin financiar duhet të bëni pak më tepër përpjekje për ta ekuilibruar buxhetin. Nëse lini gjërat zvarr, keni për të pasur probleme nesër.